Bashkëshorti I Palomës Salandi ishte së fundmi I ftuar në emisionin Live from Tirana, ku foli rreth pjesëmarrjes së gazetares në Big Brother VIP. Ai tha se tashmë që shoqja është brenda reality show-t, aty I kanë mbetur të gjitha punët. Megjithatë, Alandi shtoi se shpreson që Paloma të qëndrojë sa më gjatë aty, pasi është për atë format. I kam thënë që në fillim shko si je për këtë format, sepse është aktive, energjike dhe ka batuta. I thash thjesht që është karakteri dhe I duhet këtij formati. Nuk e di nëse do pëlqen nga njerëzit dhe do votohet, por shpresoj që të qëndroj sa më gjatë të mundet në shtëpi pse jo. Nuk është se nuk e përballoj dot, është pak e vështirë, por nuk dua t'ja prish shefin dhe dëshirat, sepse kur e do dikë do ta shohësh sa më mirë. I kam thënë që në fillim që për çdo gjë më ke gati dhe unë do të mbështes gjithmonë, u shpreh ai. Alandi tregoi dhe si po e përjeton vajza tyre 6 vjeçare mungesën e të ëmës. Më pyet vazhdimisht sepse normal është nëna e saj. Unë mundohem ta shmang dhe të mos e shoh Big Brotherin në shtëpi. Është në moshën që do mamin e saj, por e kemi menaxhuar dhe ja kemi dalë. Deri tani jemi shok të mirë, duajmë bashkë, bëjmë detyrat bashkë, mësoj dhe unë shqipen më mirë, tha ai. I pyetur nëse është ndier xheloz në ndonjë moment, Alandi e mohoi, por tha se ka pasur raste që e ka mërzitur sepse ka folur më shumë se ç'duhet. Jo, nuk është xhelozia një faktor, nuk jam bërë xheloz, por normal që jam aty ku duhet. Pra e ka një limit edhe xhelozia. Unë jam shumë I qetë, e marr me dashuri dhe pasion çdo gjë. Më ka mërzitur në shumë momente që ka folur më shumë se ç'duhet dhe nuk ka shpjeguar, vazhdoi më tutje muzikanti.